Mbledhja e pare e këshillit të komunës së Vrapçishtit filloi me 16 këshilltar, pasi që 3 këshilltarët e Rilindjes Demokratike Kombëtare nuk morën pjesë në mbledhjen konstituive. Kryesuesi i mëparshëm i këshillit komunal Vebi Fetaj vuri në votim pikat e propozuara të rendit të ditës për formimin e komisionit verifikues si dhe verifikimin e mandateve të antarve të këshillit të komunës së Vrapçishtit, pas çka u bën edhe deklarata solemne nga ana e këshilltarëve të rinj. Në mbledhjen e ardhshme duhet që të verifikojnë edhe mandatet e këshilltarëve të Rilindjes Demokratike Kombëtare, pasi që në rast se nuk do të marrin pjesë në 3 mbledhje, sipas ligjit mandatet e tyre do të jenë të pavlefshme. Në komunën e Vrapçishtit nuk u zgjodh kryesuesi i këshillit nga dy arsye. E para, për shkak se ende nuk është arritur marrëveshje koalicioni midis partive, dhe e dyta, për shkak të përbërjes jo të kompletuar të këshillit.